26 jam këtu. 26, që Pa, afërsisht 100 euro, no. Ja, më njerë, ja, më njerë e shesë, më të. Më njerë ja që në po, a mu fabrika. zonën e Sot- sonës, a? Kesh me mbledh dhe son, 5 hektara 6 të T'juvën. Po t'juvën. Po s'pju del, a? Kështu është bërë qatë që kena mjell grunë, kështu janë një 170 Hektara? hektar. Qëta i po mjellëm luledili, po që tash si vjet kam pak ma pak, në 40 hektar. 40 hektar. Po, ma E ka 1200-300 qëta i blejt, këtu i ke... Që 7 vjet, vëlla. Me ngjojna mirë, më të jam me shtoll, me mesh, me mesh, kejt bika janë. A kejt bika janë këta, a? I merrni, i merrni që shtu të vogël ka 7 muja, Sa i kena marrë 5 e gjys, ku mu bo 500 kg e shesëm 4,80, 4,90, 8 5. Deri Ba sot? 2000 euro, 2100. deri në 2000... Ja, dy vllazni jena që të. Qëto, dy vllazni jeni, a? Po. Veç ju dy po mirë, a? Unë vëllai 37 cent dy këtë vjet. Përshëndetje për krejt, jena në fshatin Zllatara Po. me Ylber Salla. Sallahin. A e lodhë që sheku ke njerësit pak. Po i Qa keni njerëzit. bo sot? Tash e keni ju sezonën e Sot- sonës, a? Kesh me mbledh dhe son, A pat hiq? po pat mirë, pat. A keni, a, Po, a kena keni edhe afrua, pak. jo? Jo, a? po, edhe pak kena edhe pak. Keni tokë hiq? Po të unë një kena një 5 hektara 6 të T'juvën. Po t'juvën. Po s'pju del, a? Kështu është bërë qatë që kena mjell grunë, kështu janë një 170 Hektara? hektar. Po. Qa i keni marrë edhe me qira, sene? Me qira e fal, katunit fal. Qa është, po, veç punoni. Vallai mirë, këtu koshat, a? Këtu ky është atë, ky u kon plot 2000 2018 më duket. Po të më vira mirë. E qëta i po mjellëm luledili, Lule dilli po mirë. po e ky s'po mushet më. Jo, a? Ja, s'mu, e keni hek allamuqin, a? E kena veç për nevoja tona këlla Po, a? Qe ku pas ka meta edhe do këtë. Po edhe pak. Tash lule dilli po mjellni, a? Po. A sa hektar lule dilli? Po që tash si vjet kam pak ma pak, në 40 hektar. 40 hektar. Po ma pak. Qysh henët në këtë farë trendit lule dillit? Po të mjell grun rregullisht s'bahet. Tuka, do të më ndrru. Po, do të më ndrru pak, qa është? Me mjell misë, kallameq, Zbahet edhe ai. punë aron, punë do ma shumë. Punë e ronë misë. Punë ma shumë me shtin kësh, me nxjerr, me shuklu. me- Punë ka ma shumë. Edhe janë nesët lule dilli, a? Dhe janë nesër në lule A po bëhet? Po varet më aty qëta. Na Si po- vjet? Vjet, të konë shumë vera aron nuk konë vjet. Po. E si vjet e tash o mirë. Po tash do me këqit pak, a di? Po, a? A, qysh, qysh, qysh po funksiononi ju me lule dillit? Për çka ju vynë, a e shitni, a? Ja, e shesëm. A e shitni komplet? Ka komplet, pi Kujdes, orës. kujdes. Pi orës, më njerë në kamion, në fabrikë. Edhe e, e marrin drejt. A qysh po shkon ky lule dilli? Po më varet A shitet me kill? me kill, po, Me kill? po me kill. Se Sa kena killa? si të, si kena dlirë tavonin, të e boj thonë. Po, po, s'ka tash punë do, s'ki. Pe qeli që thonë, po Hajde, që mos knej bër, po ima? bërllëki mos tas. Eshtë në sani. Ha? Hajde, bismillah. A, mirë e paski. Që të venin e paski, mirë e paski pash këtu. Po i Ne e sonën, sona sot, s'bën viron këtu. Sa copa i keni Ilber? 27 nduk, 20 A? 26 janë këtu. 26, që to kejt reja ku kanë, a? Kejt të reja, po. Dhe e lë pa në qash. A këto, a janë t'juvet, a i keni ble? Ja, i kena blej këtu. Qëto i keni ble, a? Po. Që sa i mërët? Që dy muaj. Që dy muj pas një investu, a? Po. A u bënë në shtrajt hiq? Po, valla ka 5 euro. 5 euro për kilo. 5 euro kilo, a? Po 5 e gjysë, po. Ka sa afërsisht me ardhë një, që shtë një, 700 1000, a? Ja, 1200. Ka 1200-300 qëta i blejt, këto i keni pos. Këta ma herët i kena blej. Këta, këta i keni blej ma herët, okej. Që sa po mirë me këtë punë, ba? Me, me shtallë. Që 7 vjet, valla. Me ngjojna mirë, më të jam me shtoll, që 7 vjet. Bilem qeveria na ka ndihmu me marrë shtollën. Qeveria e ka një mu, perfekt, ani mirë, ja keni po hajrin bile. A po funksiononi ju me mesh Ylber, a me thomola? Ja, ja, me mesh, me mesh, kejt bika janë. A kejt bika janë këta? Po, veç lopë që të që kena para Kejt bika jo, kejt i bleni, i rritni, i shitni. Po. Cili o në ren për mu shit qeta qeta të mdhajt, a? Qeta të mdhajt, po. Ky? Edhe ky i madh. Që ky ma i madhi, a? Po. Cili o ma i madhi, që ky, a? Ja, njajt janë qeta, krak, ne edhe ky njajt. A punë e ronë, këta mi lëshu, a pi lëshoni? Ja, jo. Nuk i lëshoni? Ja, jo. Këta veç i shë me hongër edhe mu trash, a? Po. A po bon puna Ylber, a u, a u kfill hiç? A pja vlen Ylber hiç mu marrë me këtë punë? Po ti be, be a vle fort nashta jo, po... Na, që me dhe mallin e krye. Po, i juvi. Po, i juvi. Tash, ju ka sa pi moni këta bika që i merrni? I merrni qështu të vogël ka 7-8 muja? Sa më i kena marrë 5 e gjys, ku mu bo 500 kile e shesëm 4 e 80, 4 e 90, 8 5. Okej. Këta e keni marrë të vogël, e keni marrë 1200-300, Deri sa? 2.000 euro, 2.100. Deri në 2.100. Do më thonë, për sa po arrini mi rrit? Pak, shumë ka dole. Ka dole, a një vjetë? Por vëlla gati dy. Gati dy, a? Po. Qysh po punoni, a jeni vllaznia, troqa? Ja, dy vllazni jena qëtu. Qëtu, dy vllazni jeni, a? Po. Veç ju dy po mirreni, a? Po. A dhe fëmija po ju nimojnë ka? Po, fëmija, po. Tek tuk, po ma shumë, ma shumë vetë, a? Allah të mirë i pas, kjo, a? Po, Çfarë janë këta? Po, s'ja dim be, emnin ty, be. Që kjo i vogli, a? Po. Ka sa po arrinin vetë mi, mi, mi shit, mi ndrru mi? Se, në Qëta e vëlla, qëta e pak ma pak, që ka një çmimet shumë. Për shembull po 2200-300 euro një, gjithkush s'e blen. Ja, s'e blen. A, pi shitni për njerëz a na për mishtore? Ja, për njerëz, ja, mishtore, jo. Jo, a? Vinë këtu i marrin, edhe. E, e din venin. Hmm. Ka 10-15, po arrini mi ndrru gjatë vitit? Po, po, që, ke që ta, të kosh, ka pishe për njerë i këna morë. Ke. Kejt i keni morë, a sa po. janë një, dy... Ja, ja, pi qeti, pi qeti. Pi qeti. Që ta të kosh, të dhe ka një. Okej. Një, dy, 13, a? Po. Pas një investu një 15.000 euro. Po, ai pas ora, i kur ta ki venin. Po, vlla, mirë. Ani, mirë, mas si shtallën e pas një të mirë, puna ma e lehtë. Ja, për bika shumë e lehtë, vëlla, a për gjanë lopë ma ranë. Po. Ma lëmë, mi mjel, mi asi, mi po. si. Po, të më Që kënej, a? Po. E me lule dilli, qysh po shkoj ke kjo farë puna, a ja, a ja patët zanat, a jo, a? Po, zanat, po, kena pas dhe ma herët lule dilli. Po, a? Po, po, që fabrika o fshelë në po të jeë, o ka një fabrikë, Ra të po shumë, tani mo s'un mjell shumë, s'un mjell shumë fort. Sa, sa kila i qetëm? Se me lule dilli, sefte po boj llaf me dikon që u mirë me lule dilli. S'pe njoh kështu. Po e që vjeta paka, që i edhe, se di, ty për të telefoni kam shkru në më po. Afërsisht dikon? Pa, afërsisht një, 100 euro, no. 100 ton, a? Po. Perfekt. A po shitet mirë hiç? Ja, më njerë, më njerë e shesë, më të. Më njerë ja që në po, a mo kështu, a po shitet me ton a me kill tani? Ja, me ton. Me ton. Po. Sa po shkon toni? Po më varet qysh ta pagun, vëlla, 37 cent, dy këtë vjetë. 37 cent një ton, a? Një kilo. Një, a, një kilo, okej. Sa thasha bo, një ton, 37 cent, o burrë. Këto arrat, a? Këto arrat, ja. T'juvet, a? Tënat, po. A po bojnë hiç? Po si vjetë jo, vëlla. I ka prish, a? I ka prish. Në një rrallë, ka. Po, be i ka prish, si vjet pemë, kejt. Na ka bo kërdi. Pajisjet i kishi plot me... Pajisje sa dush. Me kombaja, me kejt juvet jona. Kejt jona, të. A, a po dini jo, burr, a pi, a pi din cilat jona, pi moni në mena. Ja rëjna, kënë ja. Ja rëjna. Sa vjet i ke bo? Edhe 50, vëlla. 50 rrafsh, a? Po, që ta i vejë, rrëzë 51, po. Kur e ki? Në fund korrikit. Në fund të edhe unë i korrikit jam. O, na të korrikit jena të bereqetit, o, po. A jem, a si jem? Jemi, jemi, që shtë jemi. Jem, që si jem, thuj. Sa kombaja i keni? Po i katër i kena pas, po qëta që si dy i kena pas, që qëta i kena shkatrua, këtë në rregull u konë. Që ky i vjetër, a? Po, tani një që se e kom bo me shpëshuklej kallameq. Tonë këto pajisje këto, a kejt kryn punë këto, a? Kejt, kejt me ren gjitën, Allah. Kejt me ren gjitën. Shka janë qëto, këto? Këto janë plëgji. Plëgjit. Këto për me livru. Po. Ky kombaj. Këta grepa janë. Edhe këta për me livru. Vllaqa. Që kjo? Kjo rrotullon saun, kjo grebuj. Kjo për me rrotullu saun, a? Po. Vallaj, bravo ju koftë këshyre këtu. Ton këtu pajisje, problem veç mi majt men. Lber na të falenderojmë shumë, se e di që keni punë sot. Ja, ja, ja vnalëm gjysë. E këtë të ndresh diçka, inshallah e ndreshni. E kur të kryet vera nime tani, kemi vakt ma gatë. Faleminderit shumë.